Mirë, do të vazhdojmë tani me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur gjatë ditës së sotme në Tiranë, ku një 30 vjeçare ka ndruar jetë në maternitetin Koço Gjozhenii, 4 ditë pasi ajo kishte sjell në jetë djalin e saj. Familjarët akuzojnë mjekët duke thënë se nëna e re nuk kishte asnjë problem shëndetësor. Për të folur më shumë, do të kem gazetaren Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Është një lajm në fakt të cilën ne kemi trajtuar gjatë ditës sotme dhe ndodh fill pas ngjarjes së rëndë të Elbasanit, ku një 34 vjeçare humbi jetën pas një aborti. Sara, deri më tani ti ndodhesh tek Instituti Mjekësisë Ligjore. Deri më tani, çfarë është zbuluar lidhur me rrethanat e shkaqeve të vdekjes së 30 vjeçares? Të përshëndes Bruna, ditën sotme në fakt rreth orëve të para të mëngjesit 30 vjeçaria Mimoza Veizaj ka ndëruar jetë në maternitetin Koço Gjozhenii. Kujtojmë se 30 vjeçaria ka lindur ditën e shtunë, ka qenë një lindje normale të paktën sa i përket mjekëve dhe më pas ditën e hënë kalon edhe ambientet e spitalit. Pasi ka arritur në shtëpi, kanë filluar dhe disa shenje që kanë qenë pikërisht dhimbje e krave, po ashtu edhe e këmbës, të cilat kanë ngritur dyshimet nëse ka diçka që nuk shkon me shëndetjen e saj, dhe më pas ditën e martë i është drejtuar edhe spitalit, ku pak ditë më parë kishte kryer dhe lindjen. Gjendja e saj është rënduar pothuajse më njëherë, ku më pas është futur edhe në repartin e terapisë intensive dhe fatkesisht ditën sot në orët e para të mëngjesit ka ndërruar jetë. Lidhur me këtë ngjarje, e cila në fakt në vendin tonë të paktën në 24 orët të fundit raportohen dy ngjarje ku pas lindjeve, njëra ka qenë lindje dhe tjetra abort, fatkesisht kemi humbjen e dy të rejave. Lidhur me rastin e 30 vjeçares ka pasur një reagim sa i përket pikërisht spitalit Koço Gjozhenii, ku në fakt ajo çfarë thuhet në reagimin e këtij spitali është se lindja naturale ka shkuar mirë, duke sjell në jetë një djalë të shëndetshëm. Pas 48 orësh qëndrimi në spital, ku ka marrë shërbimin e nevojshëm, nëna ka dalë nga spitali me dëshirën e saj në gjendje shëndetësore të stabilizuar. Ndërkohë nga ana tjetër, disa ditë pas lindjes, nëna e re është paraqitur në spital me dobësi trupore, i theksova dhe më herët bëhet fjalë për dhimbje që ajo ka ndier të paktën në krah dhe në këmbë, dhe menjëherë pacienti është shtruar në repartin e terapisë intensive, ku është trajtuar konform të gjitha protokolleve mjekësore. Nga ana tjetër, lidhur me këtë ngjarje, Euronews Albania ka pyetur edhe pranë këtij spitali, ku burime konfidenciale bëjnë me dije se shkaku i vdekjes së 30 vjeçares është pikërisht trompoza dhe arresti kardiak, por nga ana tjetër nuk mund të dalim në këto konkluzione pasi ende pritet kemi edhe një sa i përket rezultateve të mjekësisë ligjore, të cilat priten të japin pikërisht edhe rezultatet e familjarëve dhe arsyen për cilën ka ndodhur. Cilat janë pretendimet e familjarëve lidhur me humbjen e jetës së 30 vjeçares? Në kundërshtim me atë çfarë ka raportuar, ka reaguar ditën e sotme spitali, është se familjarët theksojnë se nuk i është dhënë shërbimi i duhur dhe kjo ka qenë edhe arsyeja për të cilën 30 vjeçaria mëngjesin e sotëm edhe ka humbur jetën, ndërkohë ata theksojnë se më përpara 30 vjeçaria nuk ka pasur asnjë shqetësim apo ndonjë sëmundje tjetër dhe të vetme të shqetësime që ka pasur kanë qenë pikërisht dhimbja e duarve dhe e krahut dhe e këmbës, për cilat më pas i është drejtuar edhe spitalit për të marrë trajtim. Ky ka qenë në fakt edhe lindja e parë për 30 vjeçare, ndërkohë theksojmë se gjatë lindjes ka qenë një lindje normale, ka qenë vetë ajo e cila ka pranuar me dëshirën e saj të lërë ambientet e spitalit, pasi ka qëndruar nga dita e shtunë deri ditën e hënë, ndërkohë nga ana tjetër mbetet për të parë se cilat kanë qenë shkaqet të cilat kanë çuar pikërisht në humbjen e 30 vjeçares, pasi e theksoj dhe njëherë familjarët pretendojnë se nuk i është dhënë shërbimi i duhur, nga ana tjetër mbetet për të parë nëse 30 vjeçaria edhe pas shfaqjes së simptomave, shenjave të para mund të ketë shkuar me vonesë pranë në spitalit për të marrë trajtim. Mirë, Sara, falenderoj shumë për gjitha informacionet që përcollen në studio.